Një histori mbreslënëse, me sakrifica të pakrahasueshme, për nga dimensioni i guximit dhe besimit, jeta e Beshir Potkës shkruhet me mjeshtëri nga shkrimtari mirënjohur Eris Rusi në librin e titulluar Ëndra Amerikane. Rëfimi dhe ngjarjet janë jo vetëm historia individuale e një njeriu, por ilustrimi i shpirtit që arrin të sfidoj të pamundurën, të kërkoj dritën dhe të gjej shtegun e shpëtimit, për mes këmbgulljes dhe guximit, për të sfiduar gjithçka që i del përpara si pengesë. Vetë rëfimi i Mr. Potkës është zëri një njeriu që ka jetuar në dy kohë të ndryshme, diktaturë dhe demokraci, në dy kontinente të ndryshme, Evropë dhe Amerikë, në dy mentalitete po aq të ndryshme, njeriu turm dhe njeriu individual. Zoti Potka, përshëndetje, kënaqësi t'ju kem në Mirëmëngjes Shqipëri. Besiana, faleminderit për ftesën. Zoti Potka, jeni larguar nga Shqipëria, jeni arratisur në një periudhë tepër të vështirë. Si e kujtoni këtë periudhë? Arratisja ime është strategjike. Rrjedh nga tre brezash, që do të thotë gjyshi tim, vëllai i gjyshi tim ishte në Amerikë, punovi gjithë kohën e tia për para çlirimit të adeut, si emigrat në ekonomik, dhe u kthye në Shqipëri, blevi tokat, i managjonte gjyshi him, dhe kur fillovi reforma agrare, babai tim bashkë me kushrinjtë e vet nuk deshën pranonin tynin kooperativ, se ishin shumë toka, ishe shumë gjaku i tyre, kishin shumë bakti, dhe nuk ynë kooperativ. A që synë në kooperativ, ata i arrestuan. Dhe a bënë gjyqin në mes të fshatit. Basasaj, i arrestojnë. Unë isha vetëm 7 vjeç në atë kohë, dhe nuk e harroj kur atë episodin kur e marrin babain bashkë me vëllezërit e vet dhe kushrinjtë e vet, i futin në një aro dhe e ndiqi atë aron me gur, i thosha mos ma merrni baban, dhe ajo mu përfytyrua në fytyrë gjithë kohën, gjithë jetën time. Para sytet mia dhe në një fshat të me teren të raskapitur. Dhe kur e morën dhe baban dhe thamë çdo bëj, tani, u kthye nëna na përqafovi, të qarë, fëmijë, në mblodhi si një klaçkë, mos keni merak se babai do ju thet. Dhe ju episash nuk më harrua kurrë nga vetvetja. Dhe fillova të mendoj që pse e morën baban. Çfarë bëri? Vodhi, vrau. Dhe kjo më bëri që të mos harroja kurrë. Unë nuk desha që edhe unë të më ndodhte ajo që ndodhi babai tim. Dhe kisha një ëndër që mbas përsekutimit që ne ishim të deklasuar tani, mbasi babai dhe vëllezërit e vet hynë në burg, ne shikoshim me një sy tjetër, si të pa edukuar të sistemit. Pse? Dhe desha që vetë të bëja një diçka më të mirë. Dhe gjithmonë kisha një ëndër që jashtë telave elektronikë, diçka do t'jetë më mirë. Syti kisha gjithmonë jashtë telave, se brenda telave ne ishte këputur shpirti nga sistemi. Zoti Potka, si e pritën të afërmit tuaj këtë vendim? Ishim bashkë dy kushrinj. Ne kishim ca probleme familjare, mbasi ikim nga një fshat, vajtim një fshat tjetër, qoftë që të rrini më mirë, të gjenin punë atje, u sakrifikua gjendja familjare dhe e bizedoj me një kushrinj në tim të parë, djalë tezës, dhe ai kishte disa pikpamje të ngritura morale që shikonte larg, po ishte shumë friktjathosha. Gjithsesi, vendimi e mora, bizedoj me të, era dakord, marim rrugën, po nga duarat ishim tani. E dinim që kishim një kushri ushtar, se vete dhe kushriri që ne eram dakord të arratisim, e kishte bërë ushtrin në kufi, për kishte bërë në peshkopi, dhe thoshte s'ka shanse edhe zogu e kapin. Dhe nuk diskutosh atje, e dinim që do vdesnim. Paka shumë jetën e kishim marrë parasysh, vdekja nuk na ndalonte. Dhe na ra ndërmend që një kushëriri tjetër ishte ushtar. Dhe ishte në malin e Grazhdanit. Grazhdani është në kufi Gjirokastër në Saran.
ram në plan me kushrinin që në bisedë dhe shkojmë e lajmërojmë. Ata të degës menduan që ne ishim, i thamë që jemi familjar, por nuk na pyetën me ollësira, që çare kini, thjeshta ka adhur familia. Dhe kushriri vjen dhe mendon të se ishte nena dhe baba. Atje na pret ne. Kur na shikon, ne u përqafuam. A ishte një djalë shumë i rinë atko, ishte 18 vjet, dhe ishte djalë i vetëm dhe përveç ati guximit që mora që të vdisnja, po me një miqav dhe një djalë në dajës, që kur vajta e pas babane në burg, më kështë quar daja ta shikonja. Dhe po benja dy gabime, po benja edhe gabimin tim që do vdisnja, po me një miqav edhe djalë në dajës, se djalë i tezës era dakord, edhe e kishte vëlezër dhe unë kisha vëlla dhe motra. Kjo ishte kulmi, si do t'i thosha. Dhe bas një nate të kaluar bashkë, hym në hotel, e kapim atë, i vim peshqir Chelsea që mos na shikonte njëri dhe fillojmë diskutimin. Dhe i thot kushriri parë. Unë gjithmonë isha ai backup, rrinjan çik më pas dhe pastaj vendosnja të flisja, po prisnja një herë, se e dinja që ne o do vdisnim të tre atje, sepse derisa i tha ai, edhe ai do vdiste me ne. Dhe po të nxitë fjalë, o do vrisnim me ata, do na vriste ai. Ishte një situatë e tmerrshme, e tmerrshme. Kishe frikë nga kushriri të vdisje, apo të kishe frikë nga arratisja. Dhe i thot ai kushriri parë, i thot që ne kemi ardhur po sikur të arratisemi. Besiana, ai përshëndrovi, u kthye në njëri ujk. U ngri i teri dhe tha, po një shqyej, po një vras. Unë po mbanja qetësinë në këtë mesë. Dhe në basi kësha berë dhe ushtrinë në Tiranë, a i kishte një qikë respekt për mua, që unë kisha një edukat qikë më të lartë, se Tiranë e në atë kohë ishte kryqytet, dhe fshati ishte shumë mbrapa. Dhe po më shikon të mua në sy. Kur më shikon mua në sy, i them, nderim. Nderim e ka emrin. Nderim kupe. Nderim, i them. Ti e di që kur të kthesh nga ushtria, do vesh në fshat. Do punosh me belë. Do punosh me baktit, kurse unë jam në Tiranë. Paka shumë këpucët nuk më benë, opingat nuk më benë me baltë. Dhe po qikosh ato fotografit, këpucët të apur, ato opingat të apur, a baltë amin të në mes. Besiana, a i po më shikonte, po dritë shejteri, unë po përloqa, dhe a i tha, në qëfë se ke vendosur ti të vdesë, shta, dhe unë të vdesë. Dhe marim rrugën. Marim rrugën për kufi, basë lodhje të raskapitur, tre ditë në përmale, në një malë që as baktit e igra nuk iknin, me kem me duar, rëkëllenim gurë, kuran automatikët, bom, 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 i thej mushtarit, qarë po ndodhë? Ska gjitha, a i mendojnë tha se janë kafshët e igrë ta, se nuk mendojnë tha që njeri ju të kaloj. Basë tërës e sakrifice, ishte ora e fundit që ne do arratisim. Ishte do kalonim kufirin. Dhe ishte që o do vdisnim këte, ose ande. Se ishim edhe tre ditë pa ngrenë, pa piruj. Me keqarri të them, morë murinën, në mbenim me buzët, mbaruam. Në Greqi erdhën na morë në ushtarët, na futën në repartin e tyre, na lanët se ishim bërë copë-copër, na veshën, dhe na dhanë për të ngrenë. Besiana nga një pull të gjithë. Dhe ju them, e mërë e kushrin, fillovi mërqenja që këtu. Shikoj tani, na atë koneve një pulle ante të shtëpia dhe ne nuk e anim kur në fshatë, sepse kur vinte daja, ante e pullën dhe ne anim ato kleçka që kishte lënë daja. Është për të qeshur tani, për që ati filluam ne, o Zotë, ndryshovi që këtu. Kur ishte momenti që arritët për herë të parë të kontaktonit me nënën tuaj? Morëm centralin e Korçës. Dhe në atë kohë i mori sigurimi dhe i solli në central. Dhe tani të gjithë për Gjonin. Nani, them. Hello, birë, thot aja. Ne jemi mirë, thot, të terat mirë ati kemi, për ju si jeni. Ne jemi gjalli, themi nani. Dhe kaqë, dhe unë bëllë telefonin. Ishte propaganda që benin ata të dinin që ku ishim neve.
ishte një tmerr i madh, një tmerr i madh të gjonje nenën dhe nuk e di edhe ajo sa e kuptovi që ne ishim gjallë, se ishin gjitha këto mënyrat që sigurimi bente, që edhe unë nuk e di të saktë që ishte nena, më vonë e mora vesh që ishte nena dhe e kishin marrë nenën e për Gjonin me zor që të fliste, që të dinin që ishte edhe unë. Historia jetës tuaj është shkruar me mjeshtëri nga shkrimtari mirë njohur Eris Rusti. Në librin e tituluar Ëndra Amerikane, kush duhet ta lexoj të paktën një herë në jetë këtë libër? Do të them këtë, Besiana, që atë janë episodet e tërë jetës time, se mund të rrim me orë të tëra dhe nuk i themi dot. Por çdo njeri, në qoftë se merr një vendim dhe do ta bëj, është e bërë për vendimin tim. Është vetëm guximi që ti merr. Ai që do ta lexoj atë libër, do besoj që si Beqir Potka, jam edhe unë. Siç ka bërë Beqir Potka, që ka parë dyherë botën, është bërë një biznesmen, është bërë dikushi, nga vështirësitë më të mëdhaja, janë të gjitha në libër me detaje. Dhe kur e lexon atë, del me një vendim, mendoj unë që edhe ti mund ta bësh. Sepse unë kështu e kam vlerësuar vetveten, në qoftë se do presësh, çdo t'i japi shteti, çdo t'i japi shoqëria, çdo t'i japi prindrit, harroje. Je ti, linde në mëngjes, u zgjove i gjallë në mëngjes, vendos për vendimin tënd. Ju falenderoj për çdo emocion dhe për çdo fjalë të sinqertë që ndat me ne. Kënaqësi t'ju kishim në Mirëmëngjes Shqipëri.